Ervin të përshëndes, do të flasim së bashku për tre ngjarje shumë të rëndësishme, po nisim fillimisht me pasuritë e Alket Hatis, i njohur si Zoti Drogës, e akuzuar edhe në shtetin fqinj Itali për trafikim të lëndëve narkotike. Janë konfiskuar pasuritë e tij. Sa pasuri konfiskohen? Ju përshëndes, në fakt bëhet fjalë për 7 pasuri që vijojnë nga Troje në plazhin e Durrësit, apartamente, automjete, por edhe aksione në shoqëri, thënë një biznes të cilët prokuroria e posaçme ka vendosur t'i konfiskoj pasi të paktën sipas hetimeve të kryer dhe sipas të shkuar së Alket Hatijait, i cili njihet edhe si Zoti i Drogës, ai aktivitetet pra që ka bërë në vitet e mëpashme me trafikun e drogës dhe si rrjedhoi këtë pasuri që i ka fituar nga aktivitetet e paligjshme të trafikut të lëndëve narkotike, i ka investuar në këto 7 pasuri të paluajtshme dhe në këtë mënyrë prokuroria e posaçme ka vendosur konfiskimin e këtyre. Bëhet fjalë pra siç e theksuam për 7 pasuri nga truall të paluajtshme, toka ara në zonën e Durrësit, por edhe automjete si dhe përqindjen në shoqëri tregtare. Pikërisht sipas pak këto pasuri ishin vendosur edhe në emra të familjarëve apo të afërmve të Alket Hatijait, siç njihet edhe si Zoti i Drogës, ndërsa në total të paktën sipas për llogaritjeve që ka bërë prokuroria e posaçme, këto pasuri të sekuestruara, pra 7 pasuri të sekuestruara, kapin vlerën e 40 milion eurove. Ndërkohë duhet theksuar se disa muaj më parë pra ka qenë Alket Hatija dhe familjarët e tij që kanë bërë edhe një ankimim në gjykatën e apelit të posaçëm për lirimin e këtyre pasurive, por në një vendim të marrë me 31/10/2023 gjykata e apelit të posaçëm vendosi që të lërë në fuqi edhe sekuestrimin fillimisht të këtyre pasurive, ndërsa tashmë prokuroria e posaçme, duke marrë edhe miratimin e gjykatës së apelit të posaçëm, ka vendosur që të konfiskojë përfundimisht pasuri që kapin shifrën e 40 milionë eurove që Alket Hatija, si duket, i ka përfituar nga aktivitetet e tij. Të gjitha pasuritë kanë qenë Durrës? Po, të gjitha pasurit të paktën sipas hetimeve që ka kryer prokuroria posaçme rezultojnë që të jenë në zonën e Durrësit, të paktën sipas njoftimit zyrtar që ka bërë edhe prokuroria posaçme dhe kapin shifrën e 40 milionë euro. Kujtojmë se Hatija pra është dënuar edhe në Shqipëri për trafik lëndëve narkotike, por edhe në shtetin italian pasi sipas prokurorisë atje ka trafikuar. Po, i dënuar në Shqipëri për trafik droge, dënuar gjithashtu edhe në Itali për trafik droge. Për ta kujtuar edhe për publikun, Ervin, kush është Alket Hatija dhe ku ndodhet? Alket Hatija në fakt pasi ka kryer edhe dënimin në shtetin italian, të paktën sipas informacioneve vijon të jetë i lirë, megjithatë pasuritë e tyre si duket nuk i ka lënë prokuroria posaçme të qëndrojnë në emër të tij, pra të Alket Hatijat apo të familjarëve, dhe në këtë mënyrë ka bërë për shkak se ishin edhe të paligjshme, thot prokuroria posaçme, dhe i ka konfiskuar dhe do t'i kalojnë pikërisht shtetit për shkak se ishin në mënyrë të paligjshme nga aktivitetet që kishte kryer ky person në Itali, por jo vetëm, pasi edhe në vitin 2010 është akuzuar për trafik të lëndëve narkotike në Shqipëri. E kuptoj. Ndërkohë, për të folur për një tjetër ngjarje, për dy persona të kërkuar nga drejtësia shqiptare të akuzuar në vendin tonë për disa vepra të rënda penale, të arrestuar në Dubai, të cilët ditën e djeshme u ekstraduan në Shqipëri. Sot ata dalin para togave të zeza, por flasim për Plare Ndervishaj dhe Julian Meçen. Përvin. Me njëherë pas ekstradimit apo deportimit të tyre të dy personave nga Dubai, pra Shqipëria arriti edhe pra si duket të thyej akullin dhe të bëj më jo një zonë të favorshme Dubain për kriminalët shqiptarë që kanë zgjedhur të fshihen atje, dhe në këtë mënyrë është vendosur edhe precedenti pra për sa i përket ekstradimeve të personave të shumë kërkuar që fshihen në Dubai. Tashmë dy personat, pra siç e thatë edhe ju, Plare Ndervishaj dhe Julian Meçe, kanë ardhur ditën e djeshme në Shqipëri dhe pritet pra ditën e sotme kanë dalë për të njohur me masat e sigurisë nga gjykata e posaçme në orën 10. Momentalisht duhet të theksoj se procesi dhe seanca është ndërprerë për shkak se avokatët kanë kërkuar disa minuta kohë, mund të themi, përse përket njohjes me aktet dhe më pas pritet që të rivijoj për të njohur dhe për të komunikuar masat e sigurisë për Plare Ndervishajt dhe Julian Meçes, të cilët u sollën nga Dubai. Duhet të theksoj se Ndervishaj pritet të komunikohen dy masa sigurie për dy ngjarje të ndodhura. Bëhet fjalë për ato të vitit 2005 ku u vra Klodian Saliu dhe ato të Vajdin Lames, ndërsa masa e dytë e sigurisë sipas prokurorisë së posaçme do t'i komunikohet për atentatin ndaj ish-prokurorit Arjan Doj në Durrës, pikërisht ku mbeti i vrarë shoferi i tij Andi Maloku, pasi Plare Ndervishaj
të paktën sipas hetimeve dhe asaj se çfarë thot prokuroria posaçme, dyshohet se është një nga organizatorët dhe porositësi. Ndërkohë për sa i përket Meçajt, do t'i komunikohet masa e sigurisë që pritet vendoset nga ana e gjykatës së posaçme për atentatin e ndodhur me 1 nëntor 2019 në zonën e Durrësit, pikërisht për sa i përket atentatit të ish prokurorit Arjan Doj dhe Rumit të Shijakut, siç një ndryshe apo edhe humbjes së jetës së Andi Malokut, pasi të tregta persona që i përmendëm më lart kanë qenë në të njëjtën makinë, ndërsa Julian Meçe dyshohet se ka qenë një nga autorët që ka kryer këtë atentat në zonën e Ishdurs. Ndërkaq, për të kaluar tek një tjetër çështje, një debat që ka nisur prej ditës së djeshme më herët, po ditën e djeshme ka patur edhe le të themi pikën më kulminante, siç është debati prokurori-polici sa i përket vrasjes së 42 vjeçarit pak ditë më parë në Pogradec. Ka patur akuzat të ndërsjellta në fakt sa i përket kësaj çështjeje, për mos hetim, për ndryshim të akuzës, për mos mbledhje të provave, për fshehje të fakteve, shumë zhurm për këtë ngjarje, Ervin. Si qëndron e vërteta? Pas veprimeve që ka kryer policia e shtetit me arrestimin e autorit të dyshuar të kësaj ngjarje, por edhe tre personave të tjerë që dyshohet për mos kallëzim të krimit, si duket edhe prokuroria e Korçës në një reagim të ditës së djeshme pati një kundështim të policisë, duke thënë se këta të fundit kanë pasur një çalim, mund të themi, apo një mosdokumentim të plotë të kësaj ngjarje, duke thënë se nuk janë kryer veprimet e duhura. Në këtë mënyrë prokuroria e Korçës njoftoi ditën e djeshme se ka vënë në hetim një efektiv policie të patrullës së përgjithshme, bëhet fjalë për Artur Lilon, efektivin Artur Lilon në policinë e Korçës, dhe si duket pra sipas atyre ky person, pra ky efektiv i policisë, nuk ka kryer veprimet në vendin e ngjarjes. Ndërkohë debati ka vijuar sërish dhe një kundërpërgjigje ka ardhur nga policia e shtetit, duke thënë dhe duke i dalë në mbrojtje në fakt Artur Lilës, efektivit të policisë, duke thënë se ai nuk është person përgjegjës për të kthyer, për të bërë akt ekspertimet apo edhe rindërtimin e ngjarjes, por të paktën sipas policisë Artur Lilo, personi që është vënë në hetim nga prokuroria e Korçës, i ka kryer të gjitha detyrat e tij, duke qenë i pranishëm në vendin e ngjarjes, duke njoftuar shërbimet e tjera, duke njoftuar edhe për ngjarjen për personin që është gjetur fillimisht në tokë dhe pa ndjenja. Sipas policisë, duhet të kryeshin aktet e ekspertimit nga Instituti Mjekologjor dhe më pas të ngrihej akuza nga ana e prokurorisë së Korçës, ku këta të fundit, si duket, pavarësisht se policia referimin e ka bërë për vrasje me dashje, ka bërë një zbutje, si duket, të veprës penale në vrasje nga pakujdesia, që në fakt kanë të bëjnë me disa vite ulje dënimi për këtë vepër penale, ndërsa siç e tham, pra policia nuk ka shprehur asnjë koment për sa i përket ndryshimit të akuzës nga vrasje, siç e referuan në fillim, me vrasje me dashje, në vrasje, pra zbutjen e akuzës në vrasje nga pakujdesia. Sipas policisë, duhet pritur një herë raporti mjekologjor dhe më pas do përcaktohet edhe akuza e saktë. Atëherë, ngjarja ka ndodhur ka qenë ditë, ka qenë në mes të qytetit, pra gjithçka ka ndodhur në sytë njerëzve, është biznes, pra bar që kishte 42 vjeçari është një biznes, ngjitur kishte bizneset e tjera. E them këtë për të kuptuar, zona ka qenë e monitoruar nga kamera, apo jo? Dëshmitar ka patur, është kaq e vështirë për të zbuluar se çfarë ka ndodhur, pra të paktën dinamikën e ngjarjes, kaq e vështirë është? Si duket prokuroria, por edhe policia e shtetit, pavarësisht se kanë sekuestruar një mori kamera sigurie, e ka pasur të vështirë për shkak edhe të deklaratave, si duket, kontradiktore të personave që kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje, dhe si duket të gjitha debatet apo kundërshtimet mes prokurorisë dhe policisë janë tek veprimet se si ka vepruar policia në fillim të kësaj ngjarje. Pra janë minutat e parë se si ka vepruar policia, por edhe urgjenca kombëtare me rastin e vrasjes së Egli Progës në zonën e Pogradecit. Pavarësisht se ka qenë pasdite, ka pasur shumë dëshmitar në vendin e ngjarjes, si duket të gjitha akuzat ngritur edhe nga prokuroria, por edhe dyshimet kanë qenë me veprime që ka kryer policia minutat e para të kësaj ngjarje. Pavarësisht se policia të paktën sipas saj thotë që i kemi kryer gjitha veprimet, kemi marrë dëshmi, kemi kryer arrestimin e personave të tretë të përfshirë. Ervin, ka diçka. Pra vijon debati. Policia ka mbledhur provat dhe ka dorëzuar në prokurori, të cilat janë bazë për hetimin e kësaj ngjarje. Megjithatë, asgjë dhe askush nuk e pengon prokurorin të mbledhë të tjera prova dhe të kryej hetimet nga ana e saj. Është bërë kjo nga ana e prokurorëve çështjes?
Të paktën në DNA-n që ne kemi, prokuroria është mjaftuar si duket me raportin dhe referimin që ka bër pikërisht policia e shtetit dhe drejtoria e policisë së Korçës, të gjithë raportin që është bër me dëshmitë e personave, me këtë sekuestrimin e kamerave të sigurisë dhe si duket pra të paktën deri në këtë moment e ka bërë vetëm vënje në hetim, nga ajo se çfarë i ka rezultuar prokurorisë së Korçës, vetëm vënje në hetim të një efektivi të patrullës së përgjithshme, pra një inspektori të thjeshtë të policisë dhe si duket nuk ka gjetur shkelje të tjera në rang më të lartë. Të paktën këto janë deri më tani edhe ajo se çfarë ka rezultuar dhe çfarë ka gjetur prokuroria e Korçës. Mirë. Ervin, të falenderoj. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë informacionin që përsole për tre çështje të ndryshme që lidhen me drejtësinë.